Shoqata Help Petofauna Shqiptare në projektin e saj 4 vjeçar të financuar nga Bashkimi Evropian po bën kujdes edhe në mbrojtjen e mjedisit dhe reduktimin e mbetjeve. Përmes grupit ambientalistë të vegjël që vepron në gjithë zonën lagunore e bregdetare të vendit, po sensibilizon të rrit dhe nxënësit e shkollave për mbajtjen pastër të mjedisit, duke ndërhyrë me vendosjen e koshave të mbeturinave, afishimin e posterave, mbledhjen e grumbullimin e papastërtive në këto zona, si dhe mbjelljen e fidanëve pyjor. Këtëherë, grupi ambientalistëve të vegjël të shoqatës Help Petofauna Shqiptare veproi në zonën e mbrojtur Kunevajin të Lezhës. Drejtuesi i grupimit ambientalistë të vegjël, Johan Haxhiu, flet më konkretisht për këtë grup vullnetar rinor, i cili synon të edukojë dhe sensibilizojë brezin e ri, si dhe të marrë masa konkrete në lidhje me problemet e shumta mjedisore që shfaqen. Ky grup u krijua me qëllimin kryesor mësimin e brezit të ri në lidhje me mbrojtjen e mjedisit dhe edukimin e tyre se si mund të kujdesen më tepër për mjedisin. Pasi, sikur çdo fëmijë dhe çdo person të marri një mbeturin dhe ta hedhi te koshi i plehrave, ose të marri të mbjelli një pemë, të marri të kujdeset pak më tepër për mjedisin, vendi jon nuk do t'i kishte këto probleme që kanë në fushën e mjedisit, por do t'ishte një vend model. Ditën e sotme, grupi jon po organizon disa aktivitete në zonën e Lezhës, të cilat nisin që nga mbjellja e pemëve dhe do të vazhdojnë me pastrimin e bregdetit dhe vendosjen e koshave të mbeturinave në zonat më të ndotura në bregdetin e Lezhës. Ndërkohë, për identifikimin e reduktimin e ndotjeve në bregdet, ky grupim, me anë të dronëve, po bën monitorimin e gjithë vijës bregdetare. Gjithashtu, aktivitetet të tjera të grupit ton përfshin monitorimet ajrore me anë të dronave për ndotjen në bregdet dhe më pas në bazë të gjetjeve tona organizimin e pastrimeve për reduktimin e ndotjes së bregdetit. Gjithashtu kemi bërë dhe aktivitete të reja, si që janë monitorimi në nujor për reduktimin e ndotjes në nuj, i cili është gjithashtu një problem i madh dhe që nuk ka pasur një vëmendje nga publiku. Për edukimin e sensibilizimin e brezit të ri në mbrojtje të mjedisit, ky grup po bën një bashkëpunim efikas me revistën Universi. Në këtë revistë flitet për mbrojtjen e mjedisit, e cila është një temë kryesore, por duke pasur parasysh dhe problemet me edukimin dhe me metodat e reja të informacionit online dhe televizionit në zonat më të largëta të Shqipërisë, jemi munduar që në revistë të inkorporojmë dhe artikuj rreth shkencës, teknologjisë dhe gjërave që janë më të nevojshme në kohën moderne. Në zonën e Kunevajinit, ambientalistët e vegjël punuan për pastrimin e mjedisit nga mbetjet, vendosjen e koshave me postera sensibilizuese dhe mbjelljen e fidanëve pyjor në zonën e mbrojtur dhe bregdetin e Lezhës.